Përshëndetje, mirë se erdhët në Ultra Faktor. Sot do të tregojmë për horoskopin e sotëm, 22 shkurti. Dashi, kjo ditë sjell energji të fortë dhe dëshirë për veprim. Do ndiheni më të vendosur për të marrë iniciativa, sidomos në punë. Një ide që keni menduar prej kohësh mund të marrë formë konkrete. Në aspektin financiar, tregohuni me të kujdesshëm me shpenzimet impulsive. Në dashuri, komunikimi shqelësi, shmangni reagimet e menjëhershme dhe dëgjoni me shumë partnerin. Beqarët mund të kenë një takim interesant në një ambient social. Demi, 22 shkurti, ju gjen me të qetë dhe me të përqendruar. Është moment i mirë për të riorganizuar planet dhe për të vendosur objektiva afatgjata. Në punë, mund të merrni një vlerësim për përkushtimin tuaj. Financat paraqiten të qëndrueshme, por shmangni investimet e nxituara. Në jetën sentimentale do kërkoni siguri dhe stabilitet. Binjakët, kjo ditë sjell dinamizëm dhe komunikim të shtuar. Do jeni në qendër të vëmendjes për idetë dhe kreativitetin tuaj. Në punë, mund të lihet një mundësi bashkëpunimi që hap horizonte të reja. Financat kërkojnë organizim më të mirë. Në dashuri, shmangni dy kuptimësitë dhe flisni hapur për ndjenjat. Beqarët mund të përjetojnë një flert emocionues. Energjia mendore është e lartë, por kujdes me shpërqendrimet. Gaforja, kjo ditë, emocionet janë të thella se zakonisht mund të ndiheni nostalgjik ose të mendoni për të kaluaren. Në punë, një çështje pa zgjidhur kërkon vëmendjen tuaj. Mos e shtyni me tej. Financat kërkojnë kujdes në menaxhim. Në dashuri, është moment i mirë për të sqaruar keqkuptime. Partneri do vlerësoj ndjeshmërinë tuaj. Beqarët mund të ndihen të pasigurt, por një njohje e re mund të sjellë surpriza pozitive. Luani, 22 shkurti, ju jep vetbesim dhe dëshirë për të shkëlqyer. Në punë do keni mundësi të tregoni aftësitë tuaja drejtuese. Mos keni frikë të merrni përgjegjësitë. Financat mund të përmirësohen përmes një propozimi të ri. Në dashuri, pasioni është i fortë, por shmangni dramat e panevojshme. Beqarët mund të tërhiqen vëmendje kudo që shkojnë. Energjia fizike është e mirë, por ruani balancën mes punës dhe pushimit. Birgjeresha, sot do ndiheni më analitik dhe të organizuar. Është ditë e mirë për të përfunduar detyrat e mbetura pezull. Në punë, do tregoni profesionalizëm dhe përpikmëri. Financat kërkojnë planifikim afatgjat. Në dashuri, shmangni kritikën e tepërt ndaj partnerit. Beqarët mund të njohin dikë përmes punës. Peshorja, kjo ditë thekson marrëdhëniet dhe bashkëpunimin. Në punë do keni nevojë për diplomaci për të zgjidhur një situatë delikate. Financat janë të qëndrueshme, por shmangni shpenzimet për luks të panevojshëm. Në dashuri, kërkoni harmoni dhe mirëkuptim. Partneri do reagojë pozitivisht ndaj butësisë suaj. Beqarët mund të kenë një njohje përmes miqve. Akrepi, energjia e ditës ju shtyn drejt vendimeve të rëndësishme. Në punë, mund të përballeni me sfida, por do i kapërceni me vendosmëri. Financat kërkojnë kujdes dhe analizë të hollësishme. Në dashuri, pasioni dhe intensiteti janë të theksuar. Partneri do kërkojë me shumë transparencë. Beqarët mund të përjetojnë një tërheqje të fortë emocionale. Shigjetari, sot ndiheni optimist dhe plot energji. Në punë, mund të lihet një mundësi për zhvillim profesional. Financat përmirësohen gradualisht. Në dashuri, kërkoni aventura dhe spontanitet. Partneri do vlerësoj humorin tuaj. Beqarët mund të takojnë dikë
Gjatë një udhëtimi ose aktiviteti social, mos neglizhoni detajet praktike. Një ide e re mund të hapë rrugë interesante. Britsjapi, 22 shkurti, kërkon disiplinë dhe përqendrim. Në punë do keni përgjegjësi shtesë, por do i menaxhoni me sukses. Financat kërkojnë organizim të kujdesshëm. Në dashuri, tregohuni me të hapur emocionalisht. Partneri ka nevojë për shumë vëmendje. Beqaret mund të njihen me dikë serioz. Mos lejoni që stresi t'ju ndikojë shëndetin. Një bisedë me një familjar do ju hap mbështetje morale. Ujori, kjo ditë sjell ide të reja dhe dëshirë për ndryshim. Në punë do dalloheni për kreativitetin. Financat mund të përmirësohen përmes një projekti inovativ. Në dashuri, kërkoni liri dhe mirëkuptim. Partneri duhet të respektojë hapësirën tuaj. Beqarët mund të përjetojnë një njohje të pazakontë. Mos u nxitoni në vendimet e rëndësishme. Një mik mund të ofrojë këshill të vlefshme. Peshqit, 22 shkurti, ju gjen me intuitiv dhe të ndjeshëm. Në punë, do përdorni kreativitetin për të zgjidhur situata të ndërlikuara. Financat kërkojnë kujdes me shpenzime emocionale. Në dashuri, do kërkoni lidhje të thellë shpirtërore. Partneri do ndjejë përkushtimin tuaj. Beqarët mund të përjetojnë një takim romantik. Mos lejoni që pasigurit t'ju pengojnë. Kujdesuni për pushimin dhe balancën emocionale. Një aktivitet artistik ose meditim do ju ndihmojë. Dhe si përfundim, 22 shkurti është një ditë që sjell energji të përzier për të gjitha shenjat. Duke kombinuar reflektim dhe veprim, disa do ndihen më të motivuar për të ndërmarrë hapa të re një karrierë, ndërsa të tjerët do përqendrohen më shumë në marrëdhëniet personale dhe stabilitetin emocional. Është një moment i mirë për të dëgjuar intuiten, por edhe për të analizuar me qetësi çdo vendim të rëndësishëm. Komunikimi i hapur dhe sinqeriteti do jenë çelësi për të shmangur keqkuptimet. Financat kërkojnë maturi, ndërsa shëndeti përfiton nga pak më shumë kujdes dhe pushim. Çdo shenjë e ka mundësinë të përmirësojë diçka në jetën e saj nëse vepron me durim dhe besim. Mbrëmja favorizon qetësinë, reflektimin dhe planifikimin e hapave të ardhshëm. Nëse ruani balancën mes zemrës dhe arsyes, kjo ditë mund të lërë gjurmë pozitive në jetën tuaj. Faleminderit që na dëgjuat. Për më shumë video, një like dhe subscribe.